në pjesën e brendshme të ish katedrales Beratit, atje ku sot gjendet muzeu Onufri, është groposur atje për të ruajtur, nga ruajtja dhe u dëmtuar, nga tentativa për ruajtje. Pastaj është restauruar në kin dhe kemi formatin që kemi sot dhe ruajmë në arkiv. Te pyetja tënde janë 5 kodik të purpurt të të njëjtës periudhe, që janë më të vjetrit. Të gjitha gjendet në Europë, por nëse ky është prej ruajtjes së dëmtuar, kemi një rast tjetër. Për shembull, është një kodik i purpur që gjendet në Patmos në Greqi. Gjysma sa gjendet në Patmos, e një pjesë ka përfunduar në Shën Petersburg, Sevenin, Grisnin, Mernin, pra nuk ruhej me aq fanatizëm sa ç'është ruajtur këtu.